ka ulur armët me Noizyn, sapo na solli sinjale se është drejt pajtimit ose jam pajtuar. Enca jep një sinjal për Noizyn, por ky detaj skalon pa u vërejtur 5 vite. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Kaq kohë ka kaluar nga super bashkëpunimi i Noizyn dhe Encës, kënga Bow Down. Ato kohë ishte një mega hit që i rezistoi mjaft kohës. Fatkesisht, çfarë pësoi ishte prishja e Noizyn dhe Encës, e cila vazhdon edhe më sot. Por të paktën nga ana e Encës nuk ka më hatërmbetje. Këngëtarja e ka risjell në vëmendje për vjetorin e këngës, duke etiketuar Noizyn në postim, proces të cilin s'ka mundur ta dërgoj deri në fund. Kjo me gjasë se fakti se Noizyn ende e ka blok. Le të jetë ky një sinjal drejt pajtimit kaq të kërkuar nga fansat.